veçoritë kuruese të rrushit. Rrushi përmban kripra minerale që pastrojnë gjakun, gjendrat dhe organet kanceroze. Mjekët kinezë, për një pastrim të plotë të organizmit, rekomandojnë një kur 10 ditore të konsumimit vetëm të rrushit dhe lëngut të tij. Ata janë të mendimit se rrushi i fal energjitë më dha organizmit, si dhe forcon kockat dhe kyçet. Në vendet perëndimore, rrushi përdoret për kurimin e sëmundjeve të reumatizmës, artritit dhe djegjes së urinës. Për problemet e hershme kronike në rrugët urinare, këshillohet që të konsumohet 200 gram rrush dhe në gjendje të rëndë 400 gram rrush në ditë. Lëngu i rrushit ka një ndikim mjaft të madh në sëmundjet e mërqisë, si hepatiti dhe verdhëza.